E mi së dashur të emisionit Familja Jonë, kështu dal nga dal kemi arte pjesa e fundit e emisionit, unë e paralajmërova gjatë emisionit që në pjesën e kuzhinës, sot tëftuar kemi mikun ton Burim Piraj nga Meka Hallall Food, me cilin do të gatuajmë një recet, një vërzon të recetës, vërzion shumë të sheshëm të pastave. Mirë se erdhe Burim. Mirë se gjem. Faleminderit shumë që ke ardhë. Edhe disa më fuli me Burimin, uji më na vlen shumë. Po, shumë mirë. Na sot domethënë kemi dash të përgatisim diçka popullore që e gatuajmë gjithë. Kemi për shembull pasta fusili, fusili ju thënë këtyre që janë spirale, domethënë formën spirale, ata kanë këtë kjo. E ne i respektojmë rregullat. Domethënë thotë se do të zihet 10 minuta, edhe do ta zihen 10 minuta. Edhe për poshtë këtyre kemi pak perime, kemi misër të ëmbël, edhe kemi një pashtetë. Të gjitha janë këto opsionale. Kushdo mund. Po unë duhet të them publikut se kjo, së bashku me këto, as 2 euro nuk kanë kushtuar, dhe më thonë, është një recetë e lirë, recetë e lirë, e shpejtë, e shishme. Edhe e shishme, që është më rëndësi e shishme. Dërisa, po burimi, se shikusit të cilet nuk e kanë idejnë pak pse burimi në kuzhinë, e ke si pasion në kuzhinën? Po, e kam pasion. Gatunë edhe shpejtë. Po, gatunë edhe shpejtë të djelave, po. I ndimoj bashkurtës edhe ditëve të tjera, edhe sot i kam ndimuar. Shumë mirë. Kemi gatuar se bashku. Kështu që, do më thonë, sot do të mundohemi për shikusit e juaj, për gatuajmë se bashku këtu, po që është më rëndësi, ushqimi është për heri mirë. Po, ushqimi të për nuk është i mirë. Kur? Do më thonë, sa herë do të kemi, për asysh se duhet, kur të ushqemi, duhet të mos e të prajmë. Edhe atër jemi në regullë për herë. Pra, pasi të ka zier ujë këtu, pa. Mund të shtem edhe vaj, unë nuk e preferoj të shtoj vaj, mund të shtem edhe vaj, nuk ka problem, po i vendosim fusilit për zirje dhe do të zijem 10 minuta, pa. Si kur që e shënëm këtu, po, derisa ne ti gatuojmë, ti përgatisim gjera tjera, perimet për ta përfunduar në fund. Pra, një lukë krip, kuzhinës, ashtu që pak ta merë kripën, po, shien e kripës, dhe do t'i përzijem, vetëm fillimisht i përzijem, pastaj kjo e vazhdon zirjen, do t'ja vendosim kapakun. Ky kombinimi i pastave me pashtetë shumë shishëm. Po. A ke zbulu? Po. E ke shpik vetë si recetë? Ja, po, përdorim gjonat të ndryshme, si zakonisht pasta t'i gatuem të djelen. Po. Ne në familjen time i kemi merak shpagetat. Po. Edhe fusili, do më thonë këto dyat. Dy loje. Po, dy loje, për arsye se fusili e ka shumë atë spiralën e mirë, i merë të gjitha milmesat, i merë prenda edhe është shumë e lezeshme. Pa. Tani, ne këtu do të vendosim pak vaj ulliri, bon edhe vaj lule djeli. Unë e shfrytëzoj vaj në ullirit për arsye se vaj ullirit është ma i shëndetshëm. Kur jemi të më i shëndetshëm përveç përimeve që i kemi këtu, po du me nda me shikusit, sepse gjithmonë hezitojmë kur është fjala te pashtetat. Po. A mund e shumë shkurt me na tregu si e prodhoni pashtetën, Burim? Pashteta është një produkt i cili prodhohet fillkat vetëm me mish pulës. Edhe nuk ka në përmbajtje të brendshme të pulës, për shembull zemër ose mushkëri, po vetëm ka mish të pulës. Edhe ai mish i pulës zihet paraprakisht, hiqet prej ashtit, zihet dhe nga mishi i zier bëhet pashteta të cilës i shtohet vaj bimor, kryesisht vaj lule djeli. Nuk ka konservans, nuk ka gluten, po. Është një produkt shumë i shëndetshëm. Edhe është prodhim vendor. Është prodhim vendor, është i shëndetshëm, ka ndikim shumë pozitiv tek fëmijët, sidomos fëmijët që janë në zhvillim, ka të gjitha proteinat, albuminat, vitaminat, mineralet, të cilat ju duhen fëmijëve në moshën fillestare të zhvillimit. Ta bona me qëllim këtë pyetje se edhe unë si nën kum paraqitur në marrjen e disa prej artikujve ushqimor, por kur kam marr vesh se si përgatitet, se si gatuhet, mandej kur e kemi pa edhe në fabrikë direkt atje, jemi bindë që diçka më ndryshe është. Është shumë ndryshe, më të vërtet ka përkushtim shumë të madhë, jo vetëm për pashtetën, por për gjitha produktet. Unë e konsideroj fabrikën si një kuzhinë të madhë. Edhe ne gatuajmë për konsumatorët e ndryshëm të cilët janë në Kosovë dhe jashtë Kosovës,
Dhe ajo që është me rëndësi shumë të madhe, nëse keni pas rast ta shikoni një film, është Ramen Girl, një film shumë I mirë për kuzhinën, ndoshta ke pa. Samir aty I thot, kur e mëson mësuesi, I thot, në çdo ushqim që ti e gatuan, një pjesë shpirtit tënd t'i vendos në ushqim. Edhe ushqimi pa shpirt nuk ka shije. Edhe ne mundohemi përherëse në ushqimet tona ta vendosim një pjesë shpirtit tonë, që edhe më të vërtet gatimi me shpirt jashton shijen në ushqim. Nuk diskutohet. Pra unë këtu do të vendosi vaj ulliri, po ta keni parasysh se me vaj lule dielli është ka më shumë shije pak. Ka pak më shumë shijon më shumë. Me vaj. Po me lule dielli, po shijon pak më shumë. Ose edhe vaj misri, unë praktikoj shumë vajin e misrit në shtëpi. Po, një çep e madhe. Unë në çepën e madhe, po për herë çepët perimet që I blej kam dëshirë të blej vendore. Të gjitha produktet vendore, se me të vërtetë dikush nuk e merr seriozisht këtë çështje. Po nuk ka mundësi tjetër. Ne ta përmirësojmë mirëqenien tonë, jetën tonë. Edhe nëse dëshirojmë që të përmirësohemi, duhet t'i japim rast vendorëve. T'i japim rast njëri tjetrit. Edhe janë shumë më të sigurta se janë këtu, nuk kanë transportuar me urtë tona. Ju lutem, shumë ka siguri më të madhe se sa që janë te vendeve tjera. Edhe për këtë arsye, për këtë arsye, po edhe për arsye të rritjes së mirëqenies, domethënë unë për herë vendosi për vendore. Po, si fillimisht në studime, kur kemi qenë student, nuk e kemi pas kushtet e mira, nuk kemi pas para, kemi qenë nga familje jo shumë të pasur, edhe kemi gatuar në studime me rend, shoqëria. Edhe kur e kum pas rendin tim, dëshiroja se të pregatis diçka sa ma mirë për shokët, që shokët knaqen me gatimin tim, e kam pyet nonën, ajo më kam thënë, po si duhet fillimisht, Edhe pastaj po ku provuam. Çka ke më shumë ti specialitet, kështu që din më shumë ti më bë. Të gjitha. Kto vetëm specialitetet që janë nga brumi. Po. Ato nuk them se si shumë I zoti. Jo, nuk jam I zoti. Kurse specialitetet të tjera, nga mishi, nga perimet, nga këto gjërat. Të gjitha. Po të gjitha. Unë për vetëm ti me këto farat e specit I preferoj Ti qesë brenda, po, mirë po, e di se shumë kush... Vlera ushqyte. Po, kanë vlera ushqyte, po e di se të tjerit nuk I preferojnë, për këtë arsye edhe do t'ja u hekë. Unë mes mishit edhe perimeve jam të perimet gjithë, kështë që për mund s'prish punë. Ja, perimet në përgjithsi janë shumë të shëndechme. Përndryshe kërë speci kuq, ka shumë vitamin C, cili preferohet me qenë prezent dhe përduaj se se cilën recejt tuaj janë që gatuoni në shtëpi tuaj. I qesim pa krip. Kripa ja më thonë qepës. Po, me atë zbuqen edhe lirimin ati longut të vetë. Makaronat të thua që I zinë 10 minuta, I zinë temperaturët mesatare, apo I zinë... Kur pasi ta arrinë pikën e vlimit... Po, ja ullim temperaturët. Ja ullim, po. Sikur si shbërë edhe. Po, sikur ta një qëta. Një misër të ëmbël. Misër I ëmbël, shumë I produkt me shije. Po. I jep shije, jo vetëm makaronave, po edhe... Të gjitha, salatave... Edhe salatave, produkteve të tjere. Po, kudo. Është më të vërtet ja vlen të përdor njeri u këtë. Shkën me prerën, për ndryshe thika... Qenë ka shumë e mirë, a? Qenë ka mirë, po edhe pak e përdorim nga mishit. Unë jam I mishit edhe se kom shumë problem përdorimin e thikës, po thika qenë ka... E kemi nga bashkëpunëtori ju në shefer, cilat I ka krejt e imt me cilësi të jarë. Thika është një cilësi shumë klasë, komplimente.
Faleminderit. Na nuk kemi bashkëpunëtor me që s'kan cilësi. Ju bashkëpunoni vetëm me më të mirat. Më i miri me më të mirat. Po, prandaj edhe ju kemi ftuar zotri Buri. Faleminderit shumë. Ata marrën e shtatë, se nuk duhet më. Po, edhe kjo nuk duhet. Pashtetën kur ja hedh? Jo, pashtetën fund. Do më thonë, pashteta është opcionale, sikur këto që janë opcionale për ata që dëshirojnë. Edhe kur e bëjmë shërbimin për shembull, kur e shërbim për të rritur, e shërbim pjatat e këtij lloji. Po kur është puna për fëmijë në enë më të thella, kështu që aty do më thonë, i qitet pashteta dhe pastaj përzihet ajo, do më thonë që fëmijë të kanë të përzihet. Kufizune që mos t'i shkojnë anash makaronat. Po, po. Ose pastat. Asë një melmes tjetër nuk e qëtë burema, po? Vetëm krep? Jo, si pas dëshirës, mund të qitë edhe pastë e domatës, mund të qitë edhe erzat e tjera, dhe më thonë. I shtovë edhe pak biber të kuqë. Unë shumë preferoj edhe magdanosin ose koprën. Kopra më përqen ma shumë, po ajo është opcionale, më varë si... Kush dëshiron? Po, dëshiron. Po, si këtu... Sot kemi shku me minimum artikuj. Po. Edhe kjo është gati e përpunduar, edhe këto të ta ndalë. E tani dhe ti bëjmë shpërlarjen e këtyre me ujtë të ftohët, dhe sa mirë dhe pasme. E bërë. Dihet që shërben ujtë ftohët, që ta stopon... Mos kopë në zveta. Po, ta stopon atë zirjen edhe të mos bëhet kapja. Edhe ne prapë, do më tonë, do t'i kthejmë këtu, po në tenxhere, ku me pas se bashku me atë pjesën tjetër që e gatuam, do më tonë, do t'i vazhdojmë gatimin. Një nxirë 10 minuta e kemi pastruar me ujtë të ftohtë dhe tash i bashkojmë perimet bashkë me makaronat për gjitha ata që i pëlqejnë. Kush don mundet me i bashku në pjatë. Për të tjertë familjarë që s'dojnë. Ja, po, kur normal. Mund fusilit edhe kështu të shërbehen. Mund të shërbehen me mazë ose me diçka tjetër, po edhe... Me djathë. Jo, me djathë, po pa tjetër. Që janë praktike shumë e shpejtë, po ashtu. Po, që është erënsishme këtu, duhet që ndroj pak mazhat edhe tërkohën duhet t'i përzijim, ashtu që përzirja të bëhet sa më mirë. Me temperaturë të mesatare? Po, me temperaturë mesatare, jo me temperaturë. Kjo pra sa më shumë që të përzijet, ashtë ma mirë është. Se këto perime dhe të shpërndahen, po, edhe aji vaj, do më thonë një dyra, dhe shpërndahet në gjithë pjesët, njërët një traqme, ashtu që ta ketë qien e mirë, dhe tani do më thonë bëhet shërbimi. Okej. Për me bëhet shërbimin. Jo, s'ka problem. S'ka problem. Kjo, do më thonë temperaturën... Po, e duran. E duran. Oshtë nga mobileria granite, dhe ata i kanë materialet... Kjo është specialiteti që sot e gatuam. Do të provojmë së bashku. Në të zikë, shtu po do këtë e bukur, tash... Edhe e preferoj, unë për shemal pashtetën. Po, të ta... Po, pashtetën e preferoj ta shërbej kësisoj këtu. Të me thonë... Edhe në dekor, por edhe shije shumë. Po, shije është... Shumë shije. Tani, vërsisht, mund të shërbjet kështu, ose mund të përzijet. Po, për fëmijët e përzim. E përzim. E përzim. Okej, ma mirë. E përzim. E pojnë ma mirë. Mund të edhe këtu të përzijet. Po. Po, edhe këtu në pjatë. Të me thonë, përët përzilja. Edhe jep shijet më të vërtet mrekullueshme. Mrekullueshme, e mërë shien edhe... Ta mënë atë aromen e soj pulles. Po, aromen, e ka aromen, e ka shien, i ka tani, i ka gjithat mirët kjo pjatë. Ta është të të provojnë, unë ta dhe notën ka luse, vërën ta... Hajt, hajt. Po kom bashk dëshirë të shuar notë po mjekë. Okej. Te përreshishme. Për ushqime zgjoj kajde shumë, zakonisht nuk ka diçka që thamë, e ke qa më kja kukat?
tepër e sheshme. Kjo është domethënë një gatim shumë I shpejt për çdo familje, për çdo qen, nuk është problematike. Mund domethënë pashtetën ta vendosin këtu të tërën, ta përzihen së bashku domethënë me këto perime tjera ose veç e veç varësisht kush si e dëshiron, edhe të shërbehet. Një ushqim të shpejt me pak produkte rrugës kur ktheheni prej punës, si tha dhe burimi, nalni merrni 3-4 produkte që kanë këtu, shkoni shpejt për gjysore derisa fëmijët mund të luajnë diçka, ju e përgatitni drejt ka është të shtrunë në tavolinë. Është në tavolinë. Shumë faleminderit për këtë ide dhe këtë recetë kaq të shpejtë dhe të shëshme bërim. Kënaqësi, shumë kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua, në kurs I dihet mund të ftojmë prapë, mund gatujmë edhe receta tjera si një ekspert I kuzhinës. Pasionant I kuzhinës, më mirë na shta me thonë. Ftesa tjera prap do të vinë nëse nuk. Edhe ne do të kemi kënaqësi çdo herë. Faleminderit shumë. Shëndet për juve. Ne do të përfundojmë emisionin tonë me këtë pasta me perime dhe pashtet pule. Ndërkohë ju mos ndroni kanalin, që ndroni me televizionin kanalit. Në vazhdim ka edhe shumë emisione tjera. E patjetër që para se të ndahemi edhe një herë dua të falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët e emisionit Familja Jonë që kanë besuar dhe janë pjesë e projektit tonë. Është Fabrika e mobileve Graniti, showroomin atë cilë se gjeni në Prishtinë dhe Suharek me mobile fantastike, por të cilat ju mund t'i ideani edhe vetë dhe ata ashtu në përpikmëri krijojnë si që ju I keni dëshiruar dhe plotësojnë atë ëndrën tuaj për të gjithë dizajnin e shtëpisë, zyrës apo çfarë ju dëshironi të ndërtoni. Është Besa Farm me produktet Health Aid Kosova, me vitamina për të rritur dhe fëmijë që I gjeni në pothuajse secilën banatore në Kosovë dhe Spitali Ortomedika në Prizren me të gjitha shërbimet nga mjekës shqiptar dhe turk. Faleminderit edhe një herë mirëmbëçi, shëndet për të gjithë.